Ti ndjekim zonjën Hajdari. Vazhdon të jetë e njëjtë që qytetarët duhet kenë të drejtën e tyre kushtetuese, ashtu siç ja garanton kushtetuta për të zgjedhur deputetët e tyre në Parlamentin e Shqipërisë. Është e trisht që Partia Socialiste këmbgul me një draft i cili është hileqar, është një draft i cili devion debatin e rëndësishëm për hapjen e listave 100%, ndaj ne duhet vazhdojmë që t'i bëjmë thirrje Partisë Socialiste dhe çdo kush që është serioz për të hapur listat 100%. Nuk mund ta devijojmë dot këtë debat kaq të rëndësishëm i cili në fakt kërkon në thelb të negociojmë me sovranitetin e popullit. Ne nuk mund të negociojmë me këtë gjë të tillë. Nuk do bëjmë absolutisht asnjë centimetër pas, sepse sovraniteti i popullit duhet të jetë në parlamentin e ardhshëm. Duhet të kemi një parlament të ardhshëm i cili është më i përgjegjshëm. Dhe kështu kushdo që të jetë kryeministër nesër, ne do jemi në gjendje të ulim korrupsionin dhe të kemi një mirëqenie në këtë vend. Përndryshe do vazhdojmë me të njëjtin avaz. Ndaj them dhe njerë që nuk ka centimetër pas, iftoj kolegët e mi të opozitës parlamentare që ne të refuzojmë të shkojmë në çdo mbledhje dhe në çdo seancë plenare deri në momentin që të futet propozimi jonë dhe të shqyrtohet propozimi jonë për listat e hapura 100%. Çdo debat tjetër nuk është i rëndësishëm sepse nuk i përket pra popullit shqiptar, por i përket vetëm thjesht pushtetit të tyre personal. Beteja atyre është për një pushtet personal, ndërsa beteja jonë është për një tardhme më të mirë për vendin. Faleminderit. Ky është pronuncimi i zonjës